Blerim Destani i baba Binjakësh sot kanë qarkuar gjithë ditën në media online lajmes se Blerim Destani mund të jetë baba, shkaku bën një foto Arbana Osmani të cila thoshte se Destani po planifikon filma për fëmijë, por në fashën ton kanë ardhur disa mesazhe në inbox që bëjnë dije se Blerimi jo vetëm që është bërë baba, por partnerja e tij, të cilën ai nuk e ka bërë kurrë publike, ka sjellë në jetë Binjak. Blerimi e ka mbajtur gjithnjë larg medias jetën e tij private. Duke qenë se ai jeton prej vitesh larg trojeve shqiptare dhe në media ka qenë e vështirë të dihet rreth jetës së tij familjare. Kjo për faktin se Blerimit i ka pëlqyer gjithnjë të jetë beqari i përjetshëm dhe seksi.